Rreth 2 muaj më parë nisi puna për ngritjen e kullës C, një nga kullat fortifikuese të Kalas të dëmtuar rënë nga tërmeti 26 nëntorit në Durres. Në fillim të muaj qershor, Ministre e Kulturës, Elva Margariti, inspektoi nga afër punimet. Rehabilitimi I kullës u bëj mundur nga një financim I qeverisë suedeze që na ndihmoi në ditë vështira, tha ajo. Aktualisht, punimet janë në fazën e parë të ndërhyrjes që ka të bëjë me pastrimin e territorit dhe largimin e pjesëve të dëmtuara, të cilat do të rivendosen sërish në objekt. Ndërkohë, po gjatë muajit qershor u nënshkrua një memorandum bashkëpunimi mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë. 800.000 dollar janë vënë në dispozicion të Ministrisë së Kulturës, që do ta përdor këtë fond për të restauruar disa nga monumentet që janë dëmtuar nga tërmeti I fund nëntorit. Projekti do të zgjasë 2 vite dhe puna do të nisë fillimisht në kullën C në Durres.